Dhe dëshiroja shumë që opozita na vinë në pozitë vështirë si qeveri, po kjo opozitë na vë të gjithë në pozitë si njerëz të këtij vendi, jo vetëm ne këtu, po dhe çdo shqiptar të arsyeshëm që ka durimin të ndjekë seanca si kjo e sotmja, ku të mbyt mjerimi mendor, ku fjalët rrjedhin si lum mendjesht mobilizuara për të prodhuar sasinë më të madhe të mundshme të gomarlëkut për minutë. Ku madje këtu të vjen keq për gomarin, që ta krahasosh me njeriu, sepse gomari mbajtin kurriz profetin, kurse këta kurrizin e mbajnë Samar për Saliun. Bën zhdeshën me Shqipërinë, e minuan çdo marrëdhënie sociale me urrejtje politike, çdo komunitet me varfëri e me papunësi, çdo shkollë me ignorancë, çdo pronë me konflikte, çdo rrugë me pika aksidentesh dekepruese, çdo derë të shtetit me korrupsion. E bën shtetin fije-fije, e mbollën shpirtin e tyre të rrëmujës në çdo zyrë, e nxorën ujin e zi nga çdo xhep Shqipërie, dhe pa u tharë akoma vula e vendimit shqiptarëve për t'i përzën nga qeveria, në kërkojnë hesap këtu sikur sapo kanë rënë nga qielli. Po mirë që kërkojnë hesap se puna e opozitës është, po këta kanë kaq shumë hesabe të pambyllura me shqiptarët dhe me veten e tyre, sa që i gjenë mendja se mund t'i mbyllin duke derdhur ku të munden, sa të munden, si të munden, një llum fjalësh për çdo gjë. Gjenë, sajojnë, shpifin, akuzojnë, fyjnë, delirojnë, shkumojnë, recitojnë, një nga një, dhe bëjnë sikur vajtojnë për Shqipërinë që po shkatërrohet, për papunësinë që po rritet, për drejtësinë që po sulmohet, për biznesin që po tmerrohet, madje edhe për shqiptarinë që po tradhtohet. Madje këta, ja këta, bëjnë sikur vajtojnë deri edhe për administratën që po rënohet. Për administratën që e ngritën mbi meritën, jo mbi pushtetin dhe mbi paranë. Administratën që nuk e prekën kur, vetëm e përkdhelën. Kur nuk e hipën autobus për mitingje, kur nuk i kërkuan dalë në fushat në resht për një, me lista dhe me pik takime, me apele, kur nuk e panë si shpel për të rasur dhe për plasur soj dhe sërëllopin e tyre në çdo zyrë të shtetit. Në fakt, ju bëni si kur vajtoni të tëra bukurit që i falet këti vëndi me përkushtim dhe ndershmëri 8 vjetë me radhë. Po është diçka tjetër që në fakt e vajtoni me të vërtet, thellë, po se thoni do, humbjen e pushtetit tuaj të korruptuar deri në palës, humbjen e kontrollit tuaj të dhunshëm mbi librat e llogarive të shtetit dhe mbi llogaritë të çdo kompanie private, humbjen e fuqisë policore që ju e bët njësh me forcën e krimit. Ju nuk mund ta keni idenë se sa aqik e tregoni vuajtjen për këto humbje, kur flisni para serverit e tatimeve, që ne, jo ju, e audituam dhe e quam për hetim në prokurori, madje duke kërkuar që prokuroria të angazhoj dhe ekspertizë ndërkombëtare për të zbardhur gjithçka brënda, a i han elektronik, pa dyer e pa dritare. Lëre pastaj se si ju duket në fytyr dhe ju ndjehet në çdo fjali vuajtja dhe sikleti kur lexoni fletërfen e ditës për policinë e shtetit. Aq keq e luani pjesën e të përvuajturit për më dhenë, sa duket sikur tërë natën e kaloni duke pritur të plas diku tritoli që të dili me vrap dhe të akuzoni jo krimin, po policinë. Që ju nuk e keni me krimin, po me policinë,
këtë luftën tuaj dëshpëruar, këtë e tregon mirë edhe fakti se jo vetëm nuk i bëni kur thirrje e policisë të zbardhë ngjarjet, po nxitoni t'i kërkoni ministrit të brendshëm dorëheqjen. Madje as sot, vetëm gjysmë dite, s'është bërë akoma një ditë, pas operacionit spektakular të policisë që zbuloi një pjesë të konsiderueshme të botës zezë Tritolit, mazalla, se heshtët, se për të thënë ndonjë fjalë inkurajuese për policinë, nuk pret kush nga ju. Po prap sulm, a thua se u trëmbët se mos trëmben trimat e asaj botës Tritolit. Është zgjedhja juaj, mbase s'keni zgjedhje tjetër me tërë ato gjunae pushtetit tuaj, që ju a lëmë pa gjumë plakun dhe ju a katranosë dhe ju e gjithë dhe gjuhën. Po kote keni, shtetin që ju rënuat, ne do të vazhdojmë ta rindërtojmë. Policinë e shtetit që ju e lidhët këmbë duar me litarët e interesat palishme dhe me nyjet e paditurisë tuaj, ne do të zgjidhim. Dej në nyjën e fundit dhe do të alëshojmë për ditë dhe me më shumë fuqi drejt kriminelve dhe shkelësve të ligjit. Që Shqipëria të shpëtonte nga sundimi i krimit, duhet që rrath parë policia e shtetit shpëtonte nga pushteti juaj. Ne e dim këtë më parë, dhe shifrat sot, kur policia vetëm sa ka nisur të arrimar veten, flasin qartë për këtë. Mjafton të bëjmë krahasimin mes këtyre 4 muajve dhe 4 muajve të sëgjendës periud të një vitin parë, kur ju ishit këtu, se ju rrat nga qielli sot. 34 vrasin këto 4 muaj nga 53 në të gjithën periud një vitin parë. 18% më pak vdekje nga aksidentet në rrugë. 50% më pak vjedhje me armë me pasoj vdekjen. Pra, më pak vrasje dhe më pak vdekje, më shumë aksion dhe më shumë reagim nga policia e shtetit. Shifrat e thonë këtë. Kujtesa e shqiptarve, që ju sa do të përpiqeni nuk i budallëfsi dot, duhet kujtuar se përpjekja juaj për i trajtuar si budallëj mund t'jap një sukses, e thotë këtë. Megjithatë, ne as jemi të kënaqur, as do kënaqemi ndonjëherë, deri ditën e fundit qeverisë së sonë. Sepse nëse për sundimin e krimit ka filluar fundi, lufta me krimin është një luftë që nuk mbaron asnjëherë, askund, në asnjë vend botës. Dhe ne do të bëjmë luftën deri në fund, pa asnjë tërheqje, pa asnjë lëkundje dhe pa asnjë diskutim. Jo vetëm kundër krimit, po dhe kundër shkaqeve të krimit. Jo vetëm për të arrestuar dhe dëshkuar 18-vjeçarë që qëllojnë një autobus me Kalashnikov, po dhe për t'i dhënë shkollës cilësinë e duhur dhe edukimin në shkollë, kuptimin e humbur. Jo vetëm për të kapur dhe çuar para gjyqit kriminal, po dhe për të zbrapsur korrupsionin nga dyert e gjykatave dhe për t'i kthyer drejtësisë kuptimin e varrosur. Jo vetëm për të rritur rezultatet e policimit, po edhe për të rritur tregusit e punësimit. Ne sot, pas vetëm 4 muajsh, s'mund krahasohemi përveç se me ju, por është e sigurt dhe ne e dim mirë këtë, që të krahasohesh me ju në fushën e luftës kundër krimit dhe t'jesh i kënaqur, është njësoj si të kënaqet skuadra e kovetar të flamurtarit, duke u krahasuar fjalë vjen me ekipin e ping-pongut, Fshati Saliut. Ose pak më dashamirëse, njësoj si të kënaqej doktor Saliu duke krahasuar me kardiolog Aslamuras Shkopin si mjek. Nuk ka krahasim. E pra, ne e krahasimin sot e për pak kohë do vazhdojmë ta bëjmë me ju. Ndërkohë që për ne krahasimi është tjetër. Dhe i siguroj të gjithë shqiptarët se ne do të kënaqemi vetëm nëse do t'i afrojmë shifrat e krimit në Shqipëri me shifrat e krimit në Europën, ku duam t'integrohemi. Dhe ne jemi të bindur
Se do të dalim, dhe jemi absolutisht bindur se forca reaguese e policisë ndaj krimit dhe palishmërisë në tërsi duhet dhe do të rritet, ashtu siç po rritet, dita ditës, fal thellimit të reformës strukturore të policisë, rritjes së cilësisë burime njerëzore në polici, futjes teknologjisë së re në funksion të aktivitetit policor. Ministria e Brendshme po punon intensivisht në të gjitha këto drejtime dhe unë kam bindjen se shifrat do të shkojnë duke përmirësuar çdo muaj, ndërkohë që çdo muaj qytetarët do të vazhdojnë të prekin ndryshimin e cilësisë shërbimit policor, jo vetëm përmes shifrave, po në çdo kontakt me policinë e shtetit. Në të shkuarën keni harxhuar miliona euro për kamera sigurie që nuk kanë punuar asë një ditë vetë. Ndërkohë që vetëm pak muaj, kemi vënë punën në vijë për të ngritur disa sisteme të reja, kamerash, që nga trupi i policit patrullës, tek makina e patrullimit, si dhe në rrugë të vëndit, ku duke filluar shumë shpejt, nga Tirana, do të ketë monitorim standardeve më të larta teknologjike. Kemi trashëguar një polici të keq strukturuar, të pa ekulibruar me strukturave që rrinë zyra dhe strukturat terenit, të shkatruar në linjën informative. Ai të shkatruar sa i keni zhdukur të gjithë informatorët dhe ndërkohë ju kanë vënë kryq vitet e fundit partnerët, sepse asnjë mundësi shkëmbimi informacionit sigurt nuk kishte me ministrinë tonë të brendshme. Dhe çdo informacion përpara se ta merrnin strukturat e policisë, e merrnin kriminalët që ishin në kërkim ndërkombëtar. Kemi trashëguar një polici të mësuar me humbje përballë krimit dhe të nënshtruar politikisht, të keq paguar si s'ka më keq, dhe të degraduar moralisht. Dhe nga çfarë? Nga pasojat e korrupsionit ministrisë së brendshme dhe në polici, dhe sigurisht nga pasojat e asaj tradhtie të përditshme që ju e kthyet në sistem, në kurrizë policisë së shtetit, në kurrizë policëve që shkonin dhe përballeshin me kriminalët dhe kputeshin si të ishin pemë përballë plumbave të kriminalëve. Janë hedhur bazat e një ristrukturimi të plot në marrëdhëniet ngushtë me partnerët tanë. Është ekuilibruar ndarja e forcave, por i ngrihet linja informative. Ka nisur marrja e terrenit lëshuar me vite ndaj krimit dhe ka marrë fund në nënshtrimin politik. Janë të vyshuar pagat për punonjësit e policisë në terren dhe ka filluar ajo rimëkëmbje morale që e bën policinë sot të gatshme dhe të aftë jo vetëm të sekuestroj sasira droge që juve sigurisht keni mundur t'i kapni, po ju e dini pse i keni lënë të kalojnë, dhe të bëj operacione si ai i djeshmi. Dhe ju siguroj prapë që ky është vetëm fillimi. Shifrat përsëris flasin vetë për çka po them. Zbulueshmëria e krimeve apo e kriminalëve është rritur ndjeshmë. Për të njëjtën periudhë, dhe këtu flasim për shifrat tona zyrtare dhe për shifrat tuaja zyrtare, krahasuar me vitin e parë, janë kapur 15% më shumë persona në kërkim brenda vendit dhe 111% më shumë persona në kërkim ndërkombëtar. Janë goditur 35% më shumë grupe kriminale në fushën e drogës. Janë kapur dhe proceduar 59% më shumë autorë trafikësh dhe 71% më i lartë është numri autorëve të kapur dhe proceduar për korrupsion. Kemi trashëguar fatkeqësisht policinë me nivelin më të lartë të moshës mesatare në Europë dhe me nivelin më të ulët mesatar të shkollimit në Europë. E kemi të vështirë sa herë që shtrim dorën për të kërkuar ndihmë kur duhet të japim shifrën e moshës policisë sonë dhe kur duhet të japim përqindjen e shkollimit lartë, shkollimit mesëm dhe shkollimit fillor në policinë tonë. Nëse gjitha shifrat e tjera janë në përmirësim të vazhdueshëm, sigurisht që ky muaj
ka shënuar një përkeqësim të ndjeshëm, sidomos psikologjik, për shkak të rrisisë negative në tërësinë e aktivitetit kriminal, aktet terrorizuese të goditjeve kriminale me tritol. Ky është një fakt, jo vetëm i pamohshëm, po dhe më shumë se sa i mjaftueshëm për të kuptuar se reagimi i shtetit duhet jetë shumë më kompleks se sa thjesht reagimi i policisë së shtetit. Siç e thoshte dikush që di shumë më tepër se unë dhe se ju në çështjet e luftës me krimin, kryetari i Bashkisë Njëjorkut Rudolf Giuliani, ka të bëjë me kohën që i duhet rendit ligjor për të organizuar, po aq sa ç'është i organizuar krimi. Shpejti në parlament do t'i vi për shqyrtim një reformë ligjore e këtij kuvendi për rendin publik. Dhe po ashtu do të ngrihet edhe byroja kombëtare e hetimit, për cilat po punojmë ngushtësisht dhe jemi në përfundim me partnerët tanë. Ky është një fakt më shumë, po ashtu, se sa i mjaftueshëm për të kuptuar se niveli i shërbimeve inteligjente shqiptare, jo vetëm i shishit, që ngrihet me një ligj të vitit 98, që nuk përmbush më nevojat për të përballur sfidat e kohës, duhet ngritur në një shkallë tjetër. Dhe edhe këtu lypset një reformë tërësore, ligjore dhe organizative, e cila ka filluar, siç ka filluar dhe strategjia e re e sigurimit kombëtar. Por ky fakt, ky tritolit, është një fakt më shumë sa i mjaftueshëm për të kuptuar çdo shqiptar se ku jemi ne, shumica parlamentare, dhe ku jeni ju, opozita, në këtë përballje të fortë që ka nisur mes shtetit dhe krimit. Në këtë përballje ku krimi më në fund ka përball shtetin. Në këtë përballje ku shteti fiton terren për ditë dhe sigurisht krimi po ashtu reagon. Ju bëni politikë me krimin. Ne bëjmë luftë me krimin. Politika juaj e frymëzon krimin. Lufta jonë po e zbraps dhe dha qoj aty ku e ka vëndin krimin. Kjo politika juaj është zgjedhja juaj, vazhdoni bëni, po vetëm një rezultat ka, humbjen e radhës, ndërsa lufta jonë është zgjedhja jonë dhe mbi të gjitha është zgjedhja atyre shqiptarve që nuk e kanë harruar se ku na votuan në radhën më të parë për siguri dhe qetësi. Ashtu si që ishin të lënë rrugëve për shkak të pasigurisë përgjithshme që kishte krijuar policia e degraduar qëllimisht e shtetit nga ana juaj. E pra, në këtë luftë ka vetëm një rezultat për ne. Vendosjen e sundimit të shtetit dhe fundin e sundimit të krimit mbi shtetin.